subterrâneas sobre o tráfico bovino. Muito obrigado. Nderuar miqtë dhe ftuar, të dashur ushtar, non oficer dhe oficer të batalionit special. Ju falenderoj për prezencën tuaj në këtë ceremoni përkujtimore, mjaftë rëndësishme për të gjithë ne. Da ju gruzhinë krenar, që keni qënë dhe jeni kolegë të fediut. Ashtu si shdo të jetë krenar forca e armatosur Republikës Shqipëris, për gjithë shka bënë, ka bërë dhe do të bëj e pa prekur nga asë kërkush që të forës kërkon të abipis. E pa prekur nga asë kërkush që të forës kërkon, kësa e forës e kërkon të jaun kokën. Dhe këtë e them, jo pëse jam Ministri Mbrojtjes, por edhe pëse jam Ministri Mbrojtjes. Këtë e them si qytetari mirë i këtë vëndi, këtë e them si drejtusi juaj, por këtë e them sepse thellë nga zemra, më dalin thjesht dhe vetëm disa fjalë. Ju lumt për atë çka përfaqësoni, ju lumt për atë çka bëni. Ne do të mbetemi gjithmonë në respekt të asaj që ju jeni këtu, të asaj që ju bëni çdo ditë, dhe që kolegët tuaj bëjnë, ku do ku janë. Që jo gjithkush di, mund edhe do të bëjnë. Kjo është t'i shërbejmë andeut edhe Republikës Shqipërisë. I panëruar qoftë kujtimi kapitenit. Thank you.
Thank you.